jam Sali Berisha. Goes much deeper than any one institution or any one administration. Sekretari I Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara, Zoti Anthony Blinken, ka publikuar dje vlerësime të gënjeshtërta për personalitetin e tij. Again, the responsibility that party leaders have. Burime shumë konfidenciale tregojnë se ish kryeministri Sali Berisha po hetohet. Akoma nuk ka asnjë akuzë apo fletëthirje në BKH apo SPAK, por e vërteta është se ai po hetohet krejt në fshehtësi. Institucionet të caktuara si Këshilli I Ministrave, ministri ku janë dhënë fonde të mëdha apo tenderime në kohën e qeverisjes së Berishës, në vitin 2005-2013 janë duke dërguar të dhëna sipas kërkesës së hetimeve nga drejtësia. Ndërsa ajo që nuk bëhet publike, pas konfliktit të hapur të ish kryeministrit Sali Berisha me Washingtonin zyrtar, mbetet se pse nuk thirret zyrtarisht Berisha në hetim dhe aty ai të ketë të drejtën e avokatit. Pra me pak fjalë, pse një hetim skutave dhe jo një hetim I hapur? E nëse ka akuza apo fakte për X politikan të lartë, publiku duhet të dinë në thelb pak të akuzën. I njëjti burim tregoj se po hetohen edhe dy ish ministra të qeverisë së Partisë Demokratike, por nuk dihet nëse kjo dosje do të jetë pjesa asaj që po hetohet edhe ish kryeministri Sali Berisha. Ambasada Amerikane ka kërkuar që Berisha të mos jetë pjesë e parlamentit të ri. Bile kanë kërkuar Lulzim Bashës të mos e fusë në lista, por kjo është e pamundur, pasi juridikisht nuk e ndalon dot Berishën të futet në parlament, sepse ka marrë votat e popullit I cili e ka votuar. E ndërsa politikisht dhe moralisht, Lulzim Basha nuk ka guxim ta bëj, bile as t'i thot as një gjysmë fjale, ish lideri të Partisë Demokratike Sali Berishës. Por, kur ka një hetim dhe nëse jep një akt akuzë Berishës përpara se të betohet në parlament, atëherë mundet që Basha t'i kërkojë të mos jetë deputet. E ndërsa kjo mund të jetë një mënyrë dinake, që nuk I dalin kundër ish kryeministrit, por nëse nxisin BKN apo SPAK t'i hapin dosjet hetimore dhe më pas ta thrasin me njoftim zyrtar. E nëse kjo është si skem, atëherë Berisha do të jetë në rrjetën e peshkut edhe nga të tjetë në Partinë Demokratike. Por fakti që po hetohet fshehurazi krijon dyshime se mund ta thërrasin përpara ditës së betimit në kuvend që t'i pamundsojnë hyrjet në sallën e parlamentit. E në të kundërt nëse ai hyn në parlament, atëherë aty Berisha bën spektakël. Ditën e sot me disa dosje voluminoze janë të rrequr nga organet e specializuara, të cilat po hetojnë Berishën, ndërsa një ish ministri I tij po mbahet në vëzhgim nga BKH. Kështu që mbetet të shikohet dita kur do të mblidhet parlamenti I ri, nëse do ta lënë të hyjë brenda apo spaku, do të jetë në oborrin e kuvendit të Shqipërisë duke e pritur.